Jemi rikthy në emisionin Sport Talk këtu në Urban FM në 103.5 dhe 105.0, po ashtu mund të na ndeshni edhe nëpërmjet Radio Urban.fm në Twitch. Vizualisht është koha për intervistën e tretë sot, siç po thonin kolegët e mi atje matan xhamit, ditë e kampionave edhe veshë hiteve, a? Tash e kam në studio Florent Hotin, futbollistin që vije në fakt ka luajtur për kombëtarën e Kosovës U21, luan në Angli në Tramry Rovers dhe do të kemi kënaqësinë për ta intervistuar pasi po gjendet këtë ditë për pushime në Kosovë. Florent, faleminderit që ke ardhur fillimisht edhe tregom çu po kalon Kosovë këtë ditë. Faleminderit për ftesë. Jo, shumë mirë. Çdo vit që tëm ki për pushim e kam në ditë në 3-4 ditë këneje. Faleminderit për ftesë. Faleminderit edhe ti që ke ardhur. Zakonisht e kur ki pushim e zgjedh kohën marrën Kosova, po? A, për vit. Çdo vit vi. Verë se kam edhe durimit për pëlqen që të përgjën Kosova. Pas ke marrë edhe shokë me vetin, ndryshëm dhe me thonë për pushime këtu në Prishtinë. Po, njone është të Shqipnisë e Shkodrës, e tjetëre është Pakistanez. Pakistanez, okej. Okay. Amo, jetë ku marrë dy ditë, thadë Florent. Pa dhe tjetërin vetë, se lo, e kumore vetë. Super, Florent, ke bu një ndryshim në fakt për i këti viti JPS e Tramry Rovers, që shkarë puna me ju bashku këti ekipe? Të ka zutemi konë Dundee United që në Skotësi, trenire që më ka jëmë transferuat për rëshdeles atje, o konë Nicky Mellon, Nicky Herman, a i tani mas vitin e parë Dundee United o shku në Tranmere Rose, në e këmë vazhdu alojnë në të ndirajt edhe qështu bo. Të kaftu edhe, po. Si që the, ti ke pas fillimisht ke njësë tek Rochdale, pas të jetit Dundee United. Qështu ka qenë, sepse atje po flasin për ekipën që ka lujt në nivelin matë nalt, qështu konë për ty, a konë e shtirë mi u bashkan gjitë ati rrethit, sepse dalon sigurisht skuadra ku e ke njës karierën dhe Dundee United. Po, në Rochdale ta është, unë jam personi që kam qef me ndryshu, me përvu senet, me përvu edhe nivellin tem, do me dhonë, me 18 vjetë ju më shku 4-5 orë jashtë edhe në larkë për shpi, se ju më su, do me dhonë, edhe ju më su, edhe jashtë futbolit që mi jetu vetë, banesë me pas vetë, pak se fështiro konë në fillim, ama e mësën do sene, e për vete se njëre, më bo ato, më pjek, po edhe për futbol o konë shumë mirë, se o konë futbolit ndrësh, Anglia, Skotia, janë pak se të njëjta, ama petë ka pak të dalem ka, edhe shumë mirë më ka duhë. Pas e ke pas pëthuj se dy vite, për afërsisht dy vite në Dundee United, ke qenë Forfar Athletic si huazim. Qysh ke kalu në atë periud të huazimit të kjo skuadrë, qysh u konë për ty? Shumë mirë, më ka du drejt, du me thonë, jena konë krejt qatë mësh, në konë pas 18 vjetë, krejt dejn ka 21, me kina pas për me shku në huazim. Jena konë 7 atletar që jena shku se qatë vetë jena konë, jem shku për Championship, jem shku në Premiership. E në ka vyjt qatë vetë më konë pa tjetër më metë në ligë. Për ta është du të me kuptu që në ashtë trajnire edhe që dënë ty me lujtë, të në experience të me pasë edhe në fillim du me onë 6-7 mujë dhejnë në Krishtlindje du me onë dhejnë janarë, jem konë në Huazim edhe ka lujtë ata matë më shumë e tani për janore tani ka dalë ka dole, qështu ta është do të me kuptu edhe ti, do me lujtë futbol, amë do të me kuptu që shenë rrethet. Normalisht dësh me u përshtatë. Ti ke linë në Manchester, si që përsho, 1, 2, 3, 4 ekipe i këndru, diri të këtash është i pesti. E the dhe vetë ka pjekë në aspektin dhe personal, po si futbolist ka ndimu ndryshimi klubeve që ti me rritë kualitetin tënë si lojtar? Po, shumë, se tira ekipe, tira lige, kanë të vinë atë që bishë, dhënë tira sajnë, dhe me dhënë, për shemë, i kësha thonë, kërë në konë Rochdale, dhe në 18 vjetë, kësha thonë që luj shumë e top, fizikisht në konë shumë e pjek, dhe me dhënë, nuk në konë fizikisht shumë mirë, e kërë më shku në Skotësi, që ato e komponu, se e kompo që e dinë që ka pa e posë këta, se dëmës për mu që luj me së fush, që ki duele gjithë mund, që kam duele, se dëmës në Skotësi, dhe me punu, e përsh
me punu në vetë vete, dhe konë që kur të kthejna një janar, më konë gote për në këtë porë në premje shqip. Për ata është dëherë shumë mirë me ndru, me gjithmonë më konë të në reqë vete. Të update, po. Po, të update vetëm, të bo ma e mirë, se a Petë, Ronaldo, Messi, të ashe, kur të nolën. Po, pa punë nuk ka kur gjë. Po ashtu, si që thashtë në prezentim, ti ke qenë pjesë e kombëtarës e Kosovës për Gurmush atë 21, me statistika që pëshoj ke pas 8 paraqitje, atë kujtohet i raport kur kanë ftuar edhe që shukon për ty se kemi pas një intervjist atër kur ke pas ftesën, në fakt edhe kur e transferu në Dandi, po si ka qenë për ty kur ke marrë ftesën prej Kosovës, e ke prit, apo të ka befasu? Pak se befasu, se së pëtu me hje edhe në shumë, të me dhamë në kaltu krejt, ta mo e prit qa pak. Edhe me të kaltu drejt, Shqipnia më kanë thimë ma sporin në marë, se së një më shku. E tani, erdhe tani Kosova ka prile për në qashur, për lojnë e Andorës. Amo e normal kur të thirë të vendi jëtë. Për Shqipnia e për Kosovën, a shumë krenarësia din. Normalisht. Kjo pas edhe ndeshët që kërë lujtë me Kosovën të kanë dimu në zhvillimin edhe personal të orin, sepse është edhe një CV e mirë kur dikush interesohet për ty edhe shë që të kjo pas parasitje me ekipin e Kosovës. Ja, po shumë se duma se vend aty në dundjena e shumë e këshërë që në dume thonë internationals, kam po shtë këgjë shumë edhe atje ka edhe international breaks, dume thonë pëshime për është mirë vend që me pushu veç me ponë konservije kur s'ka loj. Edhe i aktiv, sigur shme. I aktiv, vjen lund dy loj, vjen ashta qikin me lujt edhe së vëndin, edhe në këthesh prap të klube. Edhe jeton kohën, që shë thamë, edhe në kondicion edhe gjithë shka tjetër. Qashtash të ekipi momental që je, për momentin je në pushim, kur kemi u rikëty së tërvitjeve me skuadrën? Në fund qëshore të kena, ta është të vishë dhëtë me mojtë vetin. Po, zbëvese që e ke lëshu këtë më kësë? Ja, se këmë lëshu. Ta është e në thojnë di ofë me posë, mos me prej kur gja, më vishë trupe vetë e ki që kur të mësot trupe me më konë aktiv, është që më në rrenë. Ska diskutim, është një studim që nëse rrëth 15 dit një sportist nuk është aktiv, i vynë pëthuj se 5 javë për më e rikëthy atë formën e ti. Cilat janë synimet lërend me ekipën, ka lojtarë të mirë, ka ekip të mirë, skuadra ku e momentalisht? Momentalisht po, ta është që gjënë një 2-3 vjetë, kanë thonë që si më konë, të më vëqë prej janorë, prej morsit jam atë, a më thëshin që jina konë play-offs, të më një play-offs për automatikisht, me shkujnë se janë tre venë automatikisht, tani janë edhe play-offs. Edhe, do më ka fune e sezonë, që atëre tani se di pse, a më përshkujnë atë, të hu lëje dhe tani as play-off sëm për mesme, amë së vjetë besoj që po. Je i gatshëm tash për këtë sezon që me u paraqitë edhe pse jo ty me ta jep një hap shtesas, po flasim në aspektin individual, performanca jo të me u pa dhe me shku dhe ndo një ekip shumë të mirë se sa ku je aktualisht. Po, ja edhe që tashëm të furnë me managjerin, si diala edhe në ashtë të transferet që tërkonë, po së trego është i hapën të ashtë. Amo një senë e futbol është që një sezon me post mirë, një paracitjet mirë me post në 4-5 loj. Që ta është sëtë në do këtë i poshtë, Bellingham, që shko në Real Madrid. 17 vjetë, që ta është ko 19 vjetë, 17 vjetë, këndurit Birmingham, 19 vjetë Real Madrid 100 milion. Edhe për 2 vjetë, 1 vjetë, 2 vjetë, ndryshot jetë. Edhe sigurisht do të me gjithë atë momentin e duar, së ndoshta kër jeshku në Dandin, është ta nuk ka qenë momenti ma i duhur për ty, në atë aspektin që s'kem rindë është ta mu pjeket, gjithmon do të me pritë si loj fati. Kënë tone është, unë fullu me vlavin, është kua e njerëzët, du me thonë, shenë njerëz që ta është i nështë ta në të bo, edhe në bum, për shemë, se që shë përdura, për shemë, Bellingham, a ma jo kënë kua Tina, dhe në pritë kohën tonë, jo vesh futbol, a më krejt... Edhe njët, po. Njët, po. Më interesuar me dit, a po e për cilë ish futbol në Kosovës, Liga në Kosovës, apo... Jo, shumë, po. Po, kështë shumë, më duhet, a u konë e kupa. Po, kupa, të tonë në konë. Po, kupa, u konë... Edhe Liga u konë, duhet, për pak pikë. Po, më fund, krejt. Fund, krejt, po. Po mund është me për cilë kur kje kohët lirë Liga në Kosovës, po ki... Shumë, me këshirë, me të kazu e kështu me këshirë në televizor, si këshirë, ama e këshirë, pro, në telefon e këshirë... Highlights. Highlights, e këshirë zotatat, po. Okej, e shenë që ka një ngritje e futbolit Kosovës?
Po, ja, dhe ishe balkonin në fillim. Conference League, po. Conference League. Shumë mirë është për ligën edhe për Kosovën. Pa diskutim. E the që ende nuk dihet kur gjë, ndoshta mundesh me ndru klubin me cilësitë që e ki, ku ta mërmenja që ti mundesh me tregu më të mirën. Cila është edhe preferenca jote e ligave? Sepse sigurisht edhe ti dosh me asy jo, një afmiu pikën normal, për... Normal, të foli me manageren, të me thonë, për mu në kam qef me konë top, të me lytë possession-based football, më kom në trener që, adin, kam qef me përvu se ene, nëse nuk do dhe apet, me thonë, hajtë përvu apet. Dhe herë, që aty do të me gjithë venin, ku përshtot të ty ma shumë të që, se të ashtë të në letor të mirë, kur nuk e... Nuk e... Nuk është për ta, s'ka më lytë mirë që është letor e mirë. Po, besoj, ja në Angli, ja se di, nështë ta në Evropë në ikon, halo s'pë di, në kalëzut drejtë, s'pë të në thëmë zemë. S'pë në thëmë, s'pë në shumë dhe kërgjë. E përmendëm, para se me u fut në intervjist, që je i motivum që shumë shpejt me kap edhe komtarën A, ekipën A të Kosovës. Për ato, sigurisht edhe që duhet shumë pun, i përmëton vetës që me punu, se mas pari vetës dush me përmëtu. Mendojnë që mund është me arritë për një kohë shkurë që shëtë edhe me arritë atë your time? Po, jam unë për vete, përsa janë e këshu e lojtë, ko letor shumë të mira, mësë më kesh këpta. Pa, diskutim. Ti tash do të me ditë levelin tënë me post confidence, unë për vete, përsa që mund me lojtë, amo je pe pa kohë, përsa me do vite që e arritë. Tash edhe në sigurisht që këj muaj është kjo international break edhe pse tash kam përfundu sezonat, është pjesa e ndeshjeve të ekipeve të kombëtareve. Kosova i ka dy loj, sigurisht që i përcjell, ka me Rumanin këtu, edhe do të tutaj në Hungari me lujtë kunder Belorusis. Cilat jenë pritshmërit e tyre, edhe në që se vjetë ka pas kaqë shumë sukses lojtarët individualisht Kosovës? Po, ja, kër e këshyre, si më konë edhe jetë në stadion me këshyre, po gjithë që e këshyre për vetë, une më pëlqen që shërinë e futbolin. Ta është, naja në rezultat nuk shkon që shdohet. Ose që shkemi qef? Që shkemi qef, normal. Amo, ta është, nësi jetë të lytë futbolin që shdohet, edhe e shetë që, adin, jetë të lytë mirë, po në ashtë sëmë për jopë në gola në e sen, që aja është apet sen e mirë. Ato pse e përmenë është që, si që din, si vjetë për shambull Aro Muri që shpallë kampion me Berlin, ka shku në Premier League, pastaj Amir Amani e ka fitu titullin në Serie A, e ki Milot Rashicën që shpallë në Turqi, mësanej, është edhe Vedat Muri që ka bu 14 gola, një pitop gola shënuzve. Ta mërmenja që tashë që është ajo koha ta mane e komtarës Kosovës, sepse në dy ndeshët e fundit kemi marrë dy pikë, dhe si do mos në Dajan Dorës ka qeni dëshprim. Është kjo treni fundit, nësë me thonë, stacioni fundit për me mbajt andrën gjallë? Këshyre, për mone, në thamë, si do mos për letar të ri që i kena, të këshyre arë, së vjetë i ko për tjera aja është, nuk është normal, të normal se për tjerë, dhe i sot i banë 27-8 vjetë nuk lunë ekip të parë, përshë ta jam shumë i knashtë, si do mos që i kam e vesit dëst, që ta është e velun Premier League, edhe në rrath krejt ekipet, kena lëtor të mirë, krejt të ri janë, edhe në ashtë edhe vim pa ko, po, ma mirë është me post lëtor të ri që janë të shku halon, nuk janë nivel, të bënë, peak, që rëthu në anglisht. Në top? Në top, që në moshë në top, apet, halon se kanë mëri që atë nivel, që janë të shku, të bënë, arro halon ka, të bënë, Celina, Rashica, krejt të lëtor, të bënë, së besoj që janë halon pik të vetën, po edhe pak ko besoj që Kosova bëmbu ma din. Po, pas e përmende, Aron edhe the që ki edhe shak, është interesant është dal një statistik, po thuj se një pjesë e madhe e aksioneve që fillojnë prej që, sepse... Për tje. Po, kompani e zhvillon lojën si të Guardiolës, kur bërnë një sulman, Aron Mure që është një... 15 metra për tej, dhe më thonë, fillojnë shumë nalti fillojnë aksionet, edhe kjo të bërë më një mirë që kemi një portier që ka konfidencë, ka vetë besim, sëpse thonë që portieri mirë është gjysma dhe ekipës. Që, ditë së ditë, sënë ljumë, ditë së futbol e ljumë për portierit. Që ashtë? Aro, atë dhjetë, dhe më thonë, topin të në tokë, është shumë e mirë. Edhe, pëshotat është një gjantë e këshyrë,
se vjeta, par vjetë kënë nëtë këmë farë championship, e nuk lujke. Ta është e kërë e kini trajner që të besane e lumë futbolin që shdohet, se kompani, kompani, te i dem prej kujtar, prej gradiolës, po, e kështë e shaka po se vjetë. Edhe te i vetë nështë e ki po statistike. Po, po. Ka po se vetë gote asistime, do më vishme për tjerit, dhe du të cilë musi. Pra, jo, përshë ta po tham edhe për ekipën avë që nështë e vim pak ko, a mo i na nuk drejt, po tham. Së më të kam zhëllua dhe finalja me Sinteri dhe Manchester City në Champions League. Që ka përta mërmenja ty? Po ma mërmenja që i e ka ona e City pasi... Ja, s'ka ona e City si jam heq, s'ka ona e Manchester United ja e du. City, ja, a, mo, përshë ta, ta është... Isha që ditë shumë nëse fiton Interi. Po tham që Interi nuk është ekipje mirë, se... Po përbalë ja, Manchester City. Janë taktikisht janë shumë mirë. Po, se kanë... Zorë është loja, a mo City janë... Jashtë normale, janë shumë ekipe mirë. Unë kam qef interim fitu. Ta manë kërë këti fazi United. A, shumë, bële, jam në kalume, kërke. Po kjeshtë. Po treble vish Manchesteri ka po në Angli, Manchester United, du me thonë. Kështu që i aprish. E, kështu që i aprish. Ej, gjur, gjur, një dres që unë po flasë në emën tina, nëse fitën interi ka me ta pru një dres. Tina, po, po, po të këti, këti. Ani, u kry. A me sitë në shda? Jo, më që... Jo, më kës këshyrë futbol heç, veç ka që mu bu me këndrë kësh është. Kës këshyrë heç. Ndërteje me bojnë. E pak fan për me bu, Flerang, kështu që besoj që kam... Shpesojmë që kam e qenë i finale mirë, mësë me kone dominu me ashtu që është po banë sitë kove të fundit që për 20 minuta pe kryin lojnë edhe pe... Pe shumë ekipin kundërshtar, po mendoj që një ndeshje është edhe presioni edhe te Pep Guardiola se po e presin shumë me fitu atë ligën e kampionëve, megjithatë futbolli çdo ka të mirë, jo gjithmonë ekipa si favorite fiton edhe siç po thotë si dihet edhe loja fillon 0-0. Florenzo se ki diçka tjetër me thonë që s'kam pyet, edhe është interesant me dhomë me dëgjuesit dhe shikuesit ton, lirisht këto kanë pyetjet e mia nëse do diçka. Jo, pyetjet nuk kanë dukur shumë të mia me të kazu drejt. Shpresoj se ke kaluar mirë. Po, ja shumë. Falënderoj shumë. Vjen mirë, siç thash, e kemi biseduar më herët që kemi kësi futbollist me kualitet, po edhe që rrini për tokë dhe domethënë na përgjigjni gjithmonë. Shpresoj që intervistën tjetër e bujna për eventin ngjarës diku ku transferohesh, ndoshta në ekip hala më të madh se sa ku je, ku marr me të vizitu bashkë me gjurën atje se ku je. Manchester ama United. Po ta njëllim, se jo, Flerand, shumë falënderit për kohën, edhe do dëgjojmë edhe shihemi në intervista të tjera. Falënderit. Falënderit, dëgjojmë pak muzikë.